Për herë të parë në prezent është organizuar nga dje në prezent festivali shoppingut në ditën e dytë sot shumica ndërmarrjeve vendore me çast prodhimet vendore u ofrohet edhe për zbritje speciale deri në 50%. Shumica atyre që sot folën për mikrofonin e televizionit Besa thanë se interesimi qytetarëve është mjaft i madh, por shitje nuk ka deri më tani. Por ata presin që sot të ketë më shumë shitje, si shprehet Ergyle Gjurgjalo, që të rgonë se prodhimin e plisave është në zhdukje e si, por kjo zeje tani më është zeje familjës sonë dhe për prodhimin e plisit tani e 150 jetë jemi të përkushtuar. Po zhduket për çdo ditë as i plisi, po zhduket. Interesimi vogël është, mirë po mbajmë ende gjallë që thojnë as i plisin. Po i bëjmë qafë. Vetë prodhimi jonë. Po një pjesë shkon me maqinë, miqelat leshin e masande, ma tepër është asi pundore. Para luftës ma tepër kanë qenë shqitjet, pas luftës ma tepër e ditë për ditë veç për paksohet shqitja e plisit. Veç për paksohet. E s'podojmë me asi mi hup, se që thonë mas flamurit është plisi, është një simboli Kosovës, ashtu që podojmë mi mbajtin në kam që thonë asi plisim. Tu kemi dalë me punime dore, zakonisht punojmë rruza, kemi edhe punime me vek, se dhe të punojmë do më thonë disa prej prave në rafsit kufizuna dhe i prezentojmë këto. Interesimi qytetarëve për punime vendore edhe për punime dore është i madhë, po në është ta pak edhe kosta e punimeve dore do më thonë na po dalë, me në qëmim shumë atirë, po për qytetarë do më thonë qëmimet po më nëmë thonë sa ma të lirë. Interesimi është i madhë dhe kanë interesim për gjithësi për punëtore, se gjithë shka është unike. Asë një produkt nuk më është i njejtë si produkt e tjena. Pra, kemi gjandër të madhë produkteve, për të filluar prej mjalteve të ndryshme, shamponeve, sapuneve, qajra, kemi pasta dhëmbësh, pra, konkretisht në gjitha produkte bio, naturale, produkte naturale, që shumisa e këtyre mund të përdojë si shtesë ushimi, pasi që shumica njerëzve me anë të ushqimit suni merr këto, atëherë duan si informë shtese që ti merr këto, pra vajrat apo mjaltet e farë zeza apo mjalt sidri apo mjaltet tjera që i posedojmë në lokalin tonë. Panairi për herë të katërt radhazi si dhe i shopping fest për herë të parë të organizuar në prezent bën me rastin e shënimit të 21 vjetorit të themelimit shoqatës Esnaf dhe këto prodhime shpresohet se do të ndihmojnë edhe blerësit të cilët me këtë rast kanë mundësi të furnizohen me çmime më të ulta se ditëve të tjera. We'll be right back.